Seminari rajonal me kryeten të ti decentralizimin e pushtetit vendor ka mbyllur punimet e ti në Durrës. Në ditën e fundit të takimit ka referuar drejtori i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, i cili e cilësoi si avantazh mungesën e nivelit të mesëm të qeverisjes në Kosovë. Në shtetin më të ri të Europës ka aktualisht dy nivele qeverisëse, ai qendror dhe ai vendor. Me ftesë të Shoqatës së Bashkive të Shqipërisë, unë sot mora pjesë në këtë takim. Po tentuam si të shkëmbejmë përvojat e mira rreth funksionimit të pushtetit lokal në Republikën e Kosovës, po gjithashtu të marrim edhe ato të mira të cilat janë në Shqipëri dhe të zbatojmë në Republikën e Kosovës. Duhet të theksuar që në Kosovë ne kemi vetëm nivelin qeverisës lokal dhe atë qëndror, dhe si kam në djeni, gjithashtu duhet ndodhe dhe në me këtë reformën në Shqipëri duhet këtë bashki dhe nivelin qëndror, gjithashtu edhe prefekturat që i keni ju. Te ne është mirë, fatë mirësirë që nuk kemi në një nivel të mesëm qeverisës, të më tonën është vetëm nivelin qëndror dhe nivelin lokal. Besojmë që me këtë strukturë cilën e kemi në Kosovë, komunikimi i qeveris me një nivelin lokal është pak ma i drejt për drejt, që sa me pas edhe një nivel tjetër qeverisës, dhe besojmë që edhe në të ardhmen, për kundër iniciativave të ndryshme, Kosova do të ketë vetëm nivelin lokal dhe nivelin qendror qeverisës. Të zgjedhurit lokal të Shqipëris, pjesmarës në këtë seminar, e cilësuan si mjaft të dobishëm ku vendimin e tëftuarve nga Maqedonia dhe Kosova, pasi kjo i shërben shkëmbimit të përvojave. Në realitet, ky ishte një aktivitet, një proces në aktivitetet që Shoqata Bashkive të Shqipërisë ka nërmarë vazhdimisht. Mendoj se gjatë kësaj periudhe u shkëmbyn eksperiencat mira të dy shteteve, dhe të Maqedonisë dhe të Kosovës, të dy shoqatave komunale të Maqedonisë të Kosovës, dhe shkëmbym eksperienca që mendoj se janë shumë pozitive, sidomos në të proces që po vazhdojnë për reforma teritoriale, konstatojmë se për fatë mirë edhe Kosova dhe Maqedonia e ki ka funksionu ma mirë shëqatat e tyra se asociacionës si qujnë e ta, dhe nërsa këtu të këne vërtet shëqata bashkive ka një aktivitet që ne i bashkërëndojmë punët dhe kanë dhe një efektivitet e zakonisht ma sidomos në hartimin e ligjeve, në zbatimin e ligjeve, në krimin e manualeve dhe këto eksperienca që janë procesit tyre në kemi qenë edhe në Kosovë, në Prishtinë, kemi qenë edhe në Shkup, kemi shkëmbyu dhe kjo ose e këtyre ditëve ishte mjaft me interes për mënyrën e organizimit të qeverisës lokale. Decentralizimi është ai proces që sjell qytetarin më afër pushtetit, ndaj arritja e tij në një nivel të kënaqshëm do të ndikonte pozitivisht në cilësinë e qeverisjes.